Të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës, qof lëvduar Jezu Krishti. Po lusim së bashku me ju lutjen e mëngjesit, sot kisha katolike kremton Trinin e shenjt. O hy më eja në ndim. O Zot shpejto të më ndimosh. Lavdëtit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. Trini e shej që shkëlqen në front tepër, kënga e lavdis për ty qofte përjeqme, që më dashurit sjertë në banë thelzit e zemrë son. Fuqi jetë dëndëse, o atë kryu si sendeve, ata që i bën pjestarë të jetës tënde, jepi dhe pamjes vazhdimisht të fitojnë dhuntit e fes. Bardhësi e pasqyre dritës samshuar, o birë, ata që i quen e i bashkon vlezër, në bëjt të qëndrojmë shermende të gjelbra, të hardhis tënde. Dashuri, zjarë, mëshirë, me dritë të fuqishme, e përgdhelse që drejton krijesat, o shpirti shejt, mendjet për tri e ngrohi brendësit e zemrës. Mi kryce e ëmbël, trini i pritse lutjesh, në lidh me dashurin e zgjedhës tënde, vazhdimisht deri sa të këndojmë himnet e të gëzojmë ty. Antifona e parë. Ty të qoftë nderi dhe pushteti, ty lavdia në shekuj, o e shenjtja Trini. Psalmi 63, shpirti e qëm për hyjin. O hy, hyji im jeti, qysh në agim të kërkoj. Ka jetje për ty shpirti im, ty të dëshëron mishim, si toka shkret e thate pa uj. Kështu erdha në shenjtërorën tënde, për ta parë fuqin tënde e lavdin tënde. Sepse më mirë është dashuria jote se jeta, buzët e mia do të të lavdërojnë. Kështu do të bekoj në jetën time, e në emrin tënd do t'i lartësoj duart e mia. Do të ngihem si në gosti të shkëlqyeshme, me buzë të areshme do të lavdëroj koja ime. Ty do të të kujtoj edhe në shtratin tim, në përgjim natën do të mendoj për ty, sepse ti e bërë ndima ime. Prandaj do të brohoras në hijen e kravëve të tu. Shpirti im më mbështet në ty, e djathta jote më merë për dore. Lavdëtit e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Ty të qofë nderi dhe pushteti, ty lavdia në shekuj, o e shenjtja Trini. Antifona e dytë. Të gjitha krijesat e tua të japin lavdi ty, o Trinia e shenjt. Kënga Danielit kapitulli 3, rreshtat 57-88. Çdo krijesë le ta lavdëroj Zotin. Bekojini të gjitha veprat e Zotit Zotin. Lëvdojeni dhe madhërojeni në shekuj. Bekojini engjëjt e Zotit Zotin. Bekojini o qiej Zotin. Ujra që jeni për mbi qiell, bekojeni Zotin. Të gjitha ju, o fuqi, bekojeni Zotin. Djelë hën, bekojeni Zotin. Yjet e qiellit, bekojeni Zotin. Të gjitha shirat e vesa, bekojeni Zotin. Të gjitha ju, o era, bekojeni Zotin. Zjarë e nxehtësi, bekojeni Zotin. Acare vap, bekojeni Zotin. Vese brym, bekojeni Zotin. Akullet cegëm, bekojeni Zotin. Breshra e borra, bekojeni Zotin. Net e dit, bekojeni Zotin. Dritë e rësir, bekojeni Zotin. Vetëtima e re, bekojeni Zotin. Toka, bekovë Zotin. Levdojeni e madhërojeni në shekuj. Bekojeni o male, kodra Zotin. Bekojeni Zotin të gjitha bimësi të tokës. Dete e lumenjë, bekojeni Zotin. Bekojeni burime Zotin. Përbinsh e gjithë shka lëviz në ujra, bekojeni Zotin. Të gjithë shpendët e qelit, bekojeni Zotin. Kafshët e egra e shtëpiake, bekojeni Zotin. Bijtë e njeriut, bekojeni Zotin. Bekoje o Izrael, Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj.
Priftërinë të Zotit, bekojeni Zotin. Shërbëtorët të Zotit, bekojeni Zotin. Shpirtra e frymtë të drejtëve, bekojeni Zotin. SHENJTër e të përvujt në zemër, bekojeni Zotin. Anani, Azari, Misael, bekojeni Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Të bekojmë Atin e Birin e Shpirtin SHENJT. Ta lëvdojmë e ta madhërojmë në shekuj. I bekuar jeti o Zot në kupën qiellore. I lavdishëm e i madhërushëm në shekuj. Të gjitha krijesat e tua të japin lavdi ty, o Trinia e SHENJT. Antifona 3. Gjithçka vjen prej Teje, o Hy, me anë të fjalës sate gjithçka jeton në ty. Lavdi ty në shekuj të shekujve. Psalmi 149. Festa miqve të Zotit. Këndoni Zotit një këngë të re. Këndoni lavdi në mbledhjen e shetërve. Leti gëzohet Izraeli krijuesi të vet. Bitë Sionit ti brorasin mbreti të vet. Leta lavdërojnë emrin e ti në valle. Leti bie në nderë të ti të panit e kitarët. Sepse Zoti kënaqet në popullin e vet. Të përvujtët i nderon me shëlbim. Letë galdojnë të drejtët në lumturi. Letë brohërajsin nga shtrojat e veta. E paqin lavdin e Zotit në goj. E shpatën dy teshe në dorë. Për të marrë shpagim mbi pagan. Për të dhënë popujve ndëshkim. Për t'i lidhur mbretrit të tyre në pranga, princat të tyre në zinxhir të hekurt. Për t'a zbatuar mbi ta e dënimin ka herë të shkruar. Ky është nderë për të gjithë besnikët e ti. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Gjithçka vjen prej Teje, o Hy, me anë të fjalës sate, gjithçka jeton në ty. Lavdi ty në shekuj të shekujve. Leximi i shkurtër nga letra e parë drejtuar Korintasve, kapitulli 12:3-7-6. Dhuratat janë të ndryshme, por shpirti i shejt është i njëjtë. Edhe shërbesat në përhapje të ungjillit janë të ndryshme, por Zoti është i njëjtë. Po edhe mënyrat e veprimit janë të ndryshme, por hyji është i njëjtë. Ai bën gjithçka në të gjithë. Përgjigje e shkurtër. Ty të qofë lavdia, o e shenjtërushmja Trini. Ty të qofë lavdia, o e shenjtërushmja Trini. Ty falënderimi në shekuj, o e shenjtërushmja Trini. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Ty të qofë lavdia, o e shenjtërushmja Trini. Kënga ungjillore Benediktus. Antifona. Qoftë bekuar Trinia e shenjt që krijon dhe sundon gjithsin. Qoftë bekuar tashe për gjithmon. Kënga Zakarisë sipas Lukës ungjilltar kapitulli i parë. Rreshta 68-79. Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti i hyj Izraelit që e pa dhe shpërbleu popullin e vet. Ai e ngriti shpëtimtarin ton, në shtëpinë e Davidit, shërbëtorit të vet. Si kurse premtoj ka herë, me gojë të profetëve të ti të shenjt. Se do të na shpëtoj prej armiqve tan, dhe prej dorës së të gjitha tyre që na urrejnë. Se do të bëj mirësin që a premtoj etërve tan, e do t'i bjerë në mend beslidhja e ti e shenjt. E betimi që bëri në të mirë në Abrahamit ati ton, se do të na bëj të mundshme t'i shërbejmë pa frikë. Të çliruar nga duart e armikut, në shejtëri e drejtësi para ti për çdo ditë të jetës sonë. E ti, o djalosh, do të quesh profet i Teje të Lartit, sepse do të shkosh përpara Zotit për t'ia përgatitur udhët. Për t'a vënë në dijeni popullin e ti, se hyji do t'a shëlboj duke a falur mëkatet e tia. Nësa jetë të zemrës së dashur të hyji tonë, që do të na dërgoj në pasi prej qelit djelin,
për të shndritur ata që gjendën në errësirë dhe në hijen e vdekjes, për t'i drejtuar hapa tanë në udhën e paqes. Lavdëjatet e birit e shpirtit shejt, si ka qenë në fillim ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Qoftë bekuar Trinia e shejt, që krijon dhe i sundon gjithsin, qoftë bekuar tash e për gjithmonë. Lutjet e besimtarve. Të adhurojmë Atin e Birin dhe Shpirtin Shenjt, dhe në klithje falënderimi të themi: Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Ati Shenjt, ne nuk dinim si të lutemi, e ti na dërgove Shpirtin Shenjt. Bëj që të na ndihmojë në lëkështitë tona, edhe të lutet për ne ashtu siç dëshiron ti. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Bir i hyjit, ti e ke lutur Atin që kishe sate ti dërgoj mbrojtësin. Bëj që të mbetet për gjithmonë me ne shpirti i së vërtetës. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Eja u Shpirt Shenjt dhe na dhuro frytet e tua. Dashurin, gëzimin, paqen, duresën, mirësin, zemërgjërsin, butësin, besnikrin, përkormërin dhe pastërtin. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Ati gjithë pushtetshëm, në zemrat tona dërgove Shpirtin e Birit tënd, i cili kërthet Abba, o At. Bëj të veprojmë nëpër atë shpirt dhe të bëhemi trashëgimtar të Tu dhe bashkë trashëgimtar të Krishtit. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. O Jezu Krisht, ti e dërgove mbrojtësin që rrjedh prej Atit për të dëshmuar ty. Bëj që edhe ne të të dëshmojmë para njerëzve. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. A ty në qeje në qjellu shejt raft e mryt, artë mbretria jote u bë vullnesa jote si në qjell ashtu në tokë. Bukën ton të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona si i falim ne fajtorët tan, e mos na lër të bijem në tundim, por na lëron nga i keqi. Amen. Të lutemi, o hyat, ti ke e dërguar në botë birin tëndë, fjarën e së vërtetës, dhe shpirtin shejtërues për të zbuluar njerëzve misteri në jetës sate. Bëj që me dëshmimin e besimit të vërtet, ta njohim lavdin tënde dhe ta adhurojmë një të vetmin hy në tri veta, në për Zotin tonë Jezu Krishtin birin tëndë, që me ty jeton e mbretron në bashkim me shpirtin shejt hy për të gjithë shekujt e shekujve. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyjen. Të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës, lutëm së bashku me ju lutjen e mëngjesit, e djel, e kremtja, e trinisë së shenjtë. Juftoj të vazhdoni të qëndroni me programet e Radio Marisë së Kosovës. Një zëj krishterë në shtëpinë tënde. Qoftë lëvduar Jezu Krishti. Gjithmonë e jetës.